falënderimet dhe lavdrimet I takojnë Allahut krijuesit të gjithësisë. Atë falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë, mëshirë, rahmet kërkojmë. Kërkojmë nga Allahu të na mbrojë nga sherri I vetes tonë dhe nga sherri I veprave tona. Atë që udhëzon Allahu s'ka kush e devijon, dhe atë të cilën e le të humbur nuk ka kush e udhëzon përpos Allahut. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton të adhurohet përpos Allahut, të vetmit, të pashoq, dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: O ju që keni besuar, keni frikë Allahun me një frikë të sinqert, me një frikë të dend, dhe mos disni vetëm se duke qenë musliman. O ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj, që ju ka krijuar prej një personi, prej një veteje, dhe nga ajo krijoi palën tjetër. E prej atyne dyve ushtuan shumë burra dhe gra. Keni frikë Allahun që me emrin e Tij përvetoheni. Ruajini lidhjet farefisnore, se Allah është mbikëqyrës mbi ju. O ju besimtar, keni frikë Allahun dhe thuani vetëm fjalë të mira dhe të vërteta. Allahu ju mundson të bëni vepra të mira, ju ashlyen juve mëkatet tuaja, e kush I bindet Allahut dhe të dërguarit të Tij, ka shpëtuar me një shpëtim të madh. Thënia më e vërtetë është thënia Allahut. Kurse udhëzimi më I mirë është udhëzimi I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë të shpikurat në fe. Çdo shpikje është bidat, çdo bidat është devijim, e çdo devijim çon në zjarr. Të nderuar besimtar, epshi dhe dëshirat janë cilësi që Allahu Azza wa Jall I ka krijuar tek njeriu. Njeriu me to jeton dhe vazhdon jetën në këtë botë. Përderisa është nën kontrollin dhe kufirin e sheriatit dhe ligjeve të Allahut krijuesit të njeriut, çdo gjë shkon mirë. Çdo gjë shkon si duhet. Në momentin kur del jashtë kufirit, në momentin ku dëshirat apo epshet teprohen, ndodhin problemet dhe prishet rendi shoqëror, prishet rendi në këtë botë. Njeriu një ashtu e ka edhe cilësinë e mlefit dhe të nervozës. Dhe me këtë e largon të keqen nga vetvetja e tij, të dëmshmen kur duhet të mbrohet. Po edhe kjo, nëse teprohet, prishet rendi, dalin probleme të reja dhe duhet një edukim me fillu prej fillimit. Shejtani mallkum e shtyn njeriun dhe I përdor të gjitha metodat që t'i kaloj njeriu kufit e sheriatit. Shejtani mallkum njeriu apo armiku I përbetuar I njeriu me të gjitha mënyrat mundohet që njeriu ta devijoj, ta shtyj t'i kaloj këto kufi, këto ligje. Sikur ato të epsheve, një ashtu edhe ato të mbrojtjes pra, me nervoz, me mlef, me arrogancë e kështu me radhë. Besimtari apo njeriu I mençur duhet të ketë kujdes që të mos bie në mashtrimet e shejtanit, mos të bie në kurthet e tij. Për mos me ra në kurthet e tij, duhet të I respektoj ligjet e Allahut, të cilat Allahu I ka zbritur për ta. Shejtani mallkum e ka tregu armiqsinë ndaj njeriut që ditën e parë kur Allahu Azza wa Jall e krijoi baban ton Ademin alayhi salam. Shejtani I ka dy qëllime kryesore.
një i afërt dhe një i largët. Qëllimi i parë dhe i afërt i është që ta shtyjë njeriu të bëjë mëkate. Ta shtyjë njeriu të bëjë shirk, të bëjë kufër, të bëjë bidat, të bëjë dyftyrsi, munafiklëk. Ky është qëllimi i parë, që nëse arrin këtë, e arrin edhe qëllimin e dytë. E qëllimi i dytë është që ta bëjë atë banor të zjarrit të xhehenemit. Ishte Iblisi alayhi la'natullah, që nuk pranoi t'i bien sejdë nderi Ademit alayhis salam, sikur që kishte urdhëruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Para me një farë mënyre e zën njeriu si shkaktar që ai u larguan nga mëshira e Allahut. Kështu që është përbetu se do t'i hakmirët këtij njeriu, kësaj krijese që Allahu azza wa jall e krijoi. Do të mundohet gjithçysh që t'i merr edhe ata me veti, pra në xhehenem, Allahu na ruaj. Allahu azza wa jall na ka tërheq vrejtjen që të ruhemi nga shejtani i mallkum. Të jemi të zgjuar, të vëmendshëm, mos të bijem në mashtrimet e tij. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Alam a'had ilaykum ya bani Adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim." O bijtë Ademit, a nuk ju porosita juve që mos ta dëgjoni shejtanin, se me të vërtet ai është armiku juaj i hapët. Ju porosita që të më adhuroni vetëm mua, se kjo është rruga e vërtet dhe rruga e sigurt. Në ajetin tjetër thot Allahu azza wa jall: "Ya ayyuhan nas, inna wa'da Allahi haqq, fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان كان لكم عدوا فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير." O ju njerëz, s'ka dyshim se premtimi i Allahut është i vërtet. Fjalët e Allahut janë të vërteta. Pra ndëgjoni ato. Mos t'ju mashtroj juve jeta e kësaj bote. Mos t'ju mashtroj bukuria e kësaj bote. Dhe mos ju mashtroj juve ndaj Allahut, shejtani i mallkum. Shejtani është armiku juaj. O ju njerëz, shejtani është armiku juaj. Konsiderone atë për armik. Merreni çdo herë atë për armik, e asnjëherë për të afërt dhe mik. Ai e thërret grupin e vet vetëm për të i bërë banues të zjarrit. Pra qëllimi i shejtanit është që njerëzit të i çojnë në xhehenem, të i çojnë të digjen në xhehenem përgjithmonë. Ndërsa Allahu azza wa jall thërret në shpëtim, na e tregon se si shejtani mundohet me na marrë me veti dhe një ashtu na i tregon kurthet e tij. Në ajetin tjetër thot Allahu azza wa jall: "Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan wa man yattabi' khutuwati ash-shaytani fa innahu ya'muru bil-fahsha'i wal-munkar." O ju të cilët keni besuar, o ju besimtar, mos shkoni gjurmëve, hapave të shejtanit. Pra mos i ndiqni mashtrimet e shejtanit. Pse kush i ndjek hapat, gjurmat e tij, ai nuk urdhëron vetëm se për punë të ndyra dhe të shëmtuar. Pra shejtani hecen ngadalë dhe mashtrimet i bën me plan, me strategji. E para ndoshta të duket e lehtë, nuk është problem. Po nëse hish në atë rrugë, do ta ndiqësh të dytën, të tretën dhe kështu do të mbaron siç ka dëshiraj. Ibnul Jauzi në librin e tij Telbisu Iblis e përmend një ngjarje shumë interesante. Këtë ngjarje ka treguar
Wahb ibn Munabbih, edhe është prej Israilijat, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thënë hadithu an bani Israil wala haraj. Mund të tregoni ngjarje që ka ndodhur në popujt e kaluar tek popujt bani Israil, edhe nuk ka pse ngushtohesh. Pra nëse ka ndonjë mësim me marr, mund të i tregojmë edhe këtë. Pra ky Wahb ibn Munabbih ka qenë prej tabiinëve dhe na e tregon një ngjarje interesante. Thot, jetonte në një fshat një njeri i devotshëm, një njeri takva. E ka pas një kasol, një vend për me banu, edhe nuk dilte prej aty vetëm se për nevojat mëdhaja. E kishte ndarë atë vend vetëm për ta adhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jetën e tij ja kushtonte vetëm Zotit krijuesit të gjithësisë. Kjo ka qenë në shariatet e kaluara, ndërsa sot nuk lejohet që muslimani të vetmohet në një vend, të vetmohet në ndonjë shpellë apo kasor dhe të adhurojë Allahun. Njeriu apo shariati i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam na mëson se duhet të përzihemi me njerëz, të ju ndihmojmë atyna dhe të bëjmë sabër nga ta. Pra, ky njeri i devotshëm jetonte në vetmi dhe thërret apo vjen urdhri prej mretit se gjithë burrat duhet bëhen gati për me i dalë armikut përpara. Në atë fshat jetonte edhe një familje, tre vëllezër edhe një motër. Vllazët ishin më të vjetër, më të mëdhenj, dhe motra ishte më e re. Dhe thanë, ne po dalim me luftu armikun, po ku ta lejmë motrën tonë. Është kohë fitnesh, është kohë turbullinash, nuk kemi besë kërkuj me Adam. Dhe njënit prej tyre i shkon ndërmend me alon këtij njeriu të devotshëm, që ai të kujdeset për motrën e tyre. Jo të martohet, po vetëm të kujdeset. Shkojnë të ky njeri dhe kërkojnë nga ai që të kujdeset, pa ishte i dhënën vetëm për ahiret dhe nuk pranon fillim. Insistimi i tyre i madh pranoi. Pranoi tha me kusht që ajo të banoj dikund afër dhe të vjen të ky ta kërkon ushqimin. Ky ja përgatit, e lën të dera ushqimin dhe ajo vjen e merr ushqimin edhe kthehet në shtëpinë e saj. Kështu ishte plani, edhe marrëveshja. Kalon disa ditë, ajo vajzë e re vinte mirë të ushqimin te ky njeri i devotshëm, po erdhi shejtani dhe ja dha një ide. Një ide që si fillim duket i mirë, i ndershëm, po shejtani kishte një plan më të largët. I tha, pse po e mundon atë vajzë me ardh prej andej këndej, ajo është vajzë, mund të takohet në rrugë me njerëz të huaj, me njerëz që nuk ja dojnë të mirën, a nuk është më se varr ti që t'ja marrësh ti ushqimin dhe t'ja çosh te dera e saj? Kjo pra ishte ideja e shejtanit. Pranoi, tha, për një me kjo më mirë, më interesant. Unë e marr ushqimin, ja çoj te dera e saj, ajo e merr edhe kurxhon. Dhe kështu kaluan disa ditë. Mas disa ditë vjen i thot, ajo vajzë e re, e vetmume, nuk e viziton kërkush, nuk i flet kërkush. Kur të shkosh me ja çu ushqimin, pse nuk i troket derës dhe e pyesish atë, a është mirë, a ka nevojë për diçka tjetër, ta pyesish për shëndetin e saj, t'ja heqish pak mërzin, dhe kështu veproj. Shkon te dera, i bjen derës, thot si je, a je mirë, si e kalon, shëndetin. Kalon disa ditë, dhe thot, unë kur po rri këtu para derës, njerëzit po më shohin që po rri afër një derës, që në këtë shtëpi jeton një vajzë e re e pamartume. Është turp për mua dhe për ata që të më shohin njerëzit. Atëherë, ideja është që të futem brenda.
Pra, hap mas hapi. Dhe e pranon, vjen ideja në kokë, do të shejtani i flet në kokën e tij, e pranon dhe futet mbrapa. Kalojnë çaste të shkurta në fillim, duke i zgjat, ditë mas dite i zgjatë, edhe zemra e tij fillon të lidhet për ta, edhe të dashurohet për ta. Mas një kohë e bën edhe ata që nuk duhet ta kishte bën asnjëherë. Pra bën zina me atë vajzë, edhe pse ishte njeri i devotshëm. Ajo mbetet shtatzan, edhe mas një kohë lind. Tash ky po i afrohet një fund shumë i keq. Edhe thot, nëse marrin vesh familja e saj, vllaznit, që ato ma kanë lënë si amanet, e unë e kam keq përdor, çka do të mbajnë mua? Edhe do të ndërmizojnë keq, edhe do të vrasin ndoshta. Çka bën? Shkon e vret, edhe fëmijën e vogël, edhe atë vajzë. Pra filloi shumë thjesht, erdhi deri te vrasja e dy personave me pa të drejtë. Kur i vret ata, i thot shejtani, varrosi me një vend të msheft, dhe mundhja një gur të madh për mi, kështu që nuk e merr vesh askush që ti e ke bën këtë punë. Edhe po ta lypin, nuk do të mujnë me gjetë. Kthehen vëllezërit e kësaj vajze prej luftës dhe shkojnë te motra e tyne. Kur e shohin, ajo nuk është. Shkojnë te atij që ja kanë dhënë amanet, ai fillon me çajt, pra gënjen, thot se ka vdek para një kohe shumë të gjatë dhe kam varros në filon vendi. Pasi që shkojnë ata e çajnë motrën e tyne, të mërzitur, ja kanë bardh gajlën të në kohën dhe s'mujtën me gjetë. Pasi që e mbarojnë, do më thonë këtë vizit, kthejnë në shtëpitë e tyne edhe binë në gjumë. Të treve shejtani ju vjen në ëndër. I thot, ai njeri që po mendoni ju se është i devotshëm, ai ka vepruar kështu dhe fillon t'ia tregon gjithë ngjarjen deri tek vrasja. Ju den gjumi të treve edhe fillojnë me treguat njëjtën ëndër, gjithë habitën, edhe njëri prej tyre thot, unë nuk jam razi vetëm se me shku me pa taj vendi ku na tha shejtani se ai e ka varrosur motrën tonë edhe djalin e saj. Sepse shejtani në ëndër ja u tregoi edhe vendin ku ka varros, edhe gurin që e ka humbur për mi. Shkojnë te vendi edhe me të vërtet, edhe pse shejtani është rëndës për me shtif fesatin me bon më të madh, e tregon ndonjëherë të vërtetën. Pra shkojnë edhe dalin fjalët e shejtanit që ishin të vërteta. E nxjerrin dhe shkojnë, domethënë e shohin që është e vërtet, shkojnë te shtëpia e këtij njeriu të devotshëm, në Llapa, apo në Thojza, edhe i thënë, a është e vërtet e gjithë kjo? Ai e pranon. Shkojnë te mbreti dhe kërkojnë nga mbreti që ta ekzekutoj. Pra për krimin që e ka bën. Për zina, për thyrjen e amanetit, për rënën edhe për vrasjen. Dhe mbreti i jep urdhër që ai të ekzekutohet. E lidhin këtë njeri dhe para se ta ekzekutojnë, këtu është më e madhja, i afrohet shejtani dhe i thot: gjitha këto ngjarje që kanë ndodhur, situata jote që ke ardhur në këtë vend, jam unë shkaktar. Thot po, unë të kam dëgju ty edhe kam gabuar. Thot, vetëm një zgjidhje është. Unë të kam prunë këtë situatë, vetëm unë mund të nxjerr nga kjo situatë. Thot, çka më bë? Thot, më lut mua, se vetëm unë mundem me të ndihmu ty, do t'ja i mashtroj ata dhe do të lëshojnë ty. Dhe në atë pozitë të ngushtë dhe të keqe, fillon edhe i lutet shejtanit, edhe shejtani ja kthen shpinën, edhe largohet nga ty. Pra e bani që në fund të i bëj shirk Allahu subhanahu wa ta'ala
që është mëkati më i madh. Kur e bën edhe shirkun, vjen xhelati dhe e ekzekuton. Komentatorët e Kur'anit, Imam Tabari, Ibn Kathir e të tjerë, këtë ngjarje e tregojnë kur e shpjegojnë fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala, idh qala lahu ukfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbul alamin. Pra, shejtani thot njeriut, masi që ka bërë kufër, masi ka shtu me bërë mëkatet e mëdha, unë tërhiqem nga ti, unë jam larg teje, unë i kam frikë Allahut, krijuesit të gjithësisë. Pra, kjo ngjarje pak e gjatë, po mund të nxjerrim shumë mësime. Nga mësimet kryesore që po na interesojnë neve sot është se shejtani sulmon me strategji. E studion mirë, e studion personin dhe situatën dhe sulmon. Asnjëherë nuk i thot njeriut me njëherë me bat mëkatin më të madh. Sikur ti kishte thënë ti njeriut bani shirk Allahut, a kishte ndëgjuar? Jo. Ti kishte thënë me bën zina, a kishte ndëgjuar? Me siguri se jo. Me vra atë vajzën të pafajshme, nuk e kishte ndëgjuar. Pa i filloi nga darkë, me një plan, duke filluar në fillim t'ia zbukuroj punën e mirë, pra duke shty kadar, derisa e çon me i bë mëkatet më të mëdha. Njështu, çdo kuj mundet me i ndodh, e po e përmendi çështjen e namazit, njeriu është duke fal namazin, mirë, në rregull, në kohë, me synete, me nafile, fillon fillim duke e dobësu në synete. Thot, syneti po ta bësh është mirë, mos ta bësh, nuk dënohesh. Pra, e sulmon synetet që t'i lejnë synetet. Pastaj, fillon t'ja ngushtoj kohën e namazeve farz. Thot, ke kohë, prit edhe pak. Kur t'hy koha tjetër, thot, po mund t'a bashkosh. Nuk ka problem. Është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndonjëherë. E kështu me radhë. Kur del koha, edhe koha e dytë, thot po, çdo njeriu t'i ndodh kjo, edhe ty t'ka ndodh, ti je njeri, ti mund ka bësh, e shtyn derisa ta lën gjithë namazin. Pra e sulmon ka dalë, nuk ngutet, edhe nëse i duhet shumë kohë. Shejtani e sulmon njeriun duke fillu prej një mëkati të vogël dhe kështu shkallë derisa ta nxjerrë edhe nga feja. Besimtari çdo herë duhet të kërkoj Allahut që ta mbrojë nga shejtani dhe nga kurthat e tij. Ja muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, o rrotulluesi zemrave, na i përmirëso zemrat tona dhe na i forcon në dinin tonë. Sa njerëz ka që kanë fal namaz tanë jetën ndoshta, me 10 vjet në fund e kanë lënë namazin, kanë bën kufër dhe kanë vdek pa namaz. E sa ka të tjerë që nuk i kanë rënë sejdë Allahut tanë jetën, në momentet e fundit apo në ditët e fundit të jetës tyre janë pendu edhe janë kthy tek Allah. Pra njeriu nuk e di fundin e tij, kështu që çdo herë duhet ta lut Allahun që t'ia jep një përfundim të mirë. E lusëm Allahut na forcoj në fenë tonë, na i shtoj imanin tonë, na i përmirësoj veprat tona, qulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum.